Jemi rikthyer në studio, do të flasim tani për turizmin si u mbyll 2020 dhe si ka nisur 2021. Kam kënaqësinë të kem të ftuar në studio zotin Ismail Hoxha, ekspert turizmi. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Si u mbyll 2020 për turizmin shqiptar? Me të gjitha ato që ndodhen me këtë pandemi, domethënë. Mendoj që sigurisht nuk ishte fare një vit i mirë, por gjithsesi në situatën ku ishim, mendoj që arritëm që të paktën të prodhonim diçka në brenda turizmit të vendas. Domethënë patëm këto lëvizjet e zonave shqiptare, Kosova që një pjesë e mirë, një pjesë e mirë Maqedonisë, por flasim po themi për pikun që është turizmi i verës, po themi turizmi i plazhit. Dhe kjo bëri që mos të kishim një dobësim shumë të madh me çao prisin e gjithë vendet tjera të botës që kanë ndodhur me situatën e pandemisë. Kështu që le të themi që arritëm të kalem mirë situatën. Të paktën po flasim për tregun e brendshëm, nuk po flasim për gjithë kompanitë ose tur operatorët për industrinë e turizmit, po flasim vetëm për pjesën e Shqipërisë. Kështu që mirë nuk mund ta themi, por të paktën nuk ishim aq keq sa u prisën në fillim të marsit. Nëse mendoni me gjatë deklaratat e marsit ishte çdo gjë do të ishte keq. Ne bëhemi turizëm sezonal, punuam në verë, po themi nga periudha e qeshorit, fundit qeshorit, domethënë deri nga shtatori tetori dhe sigurisht edhe tani po themi turizmi i dimrit me ato problemet që ka me gjitha situatat që ne kemi diskutuar ndoshta edhe më përpara, po mundohet që të funksionojë. Kryesisht Korça. 2021 që si ka nisur, Korça vazhdon të jetë destinacioni kryesor dimëror? Këtu në fakt duhet ta ndajmë pak situatën për dy arsye, sepse Korça është destinacioni dimëror, sepse para ka vite eksperiencë dhe Darda dhe Voskopo janë dy ndër fshatrat më të njohura. Por nga ana tjetër është edhe Korça për faktin që disa fshatra të tjerë turistik që kanë potencial shumë për të qenë fshatra turistik nuk kanë infrastrukturën e duhur. Domethënë ne në këtë situatë që po flasim, shqyrë të paktën dje filloi rruga tentativat për të hapur rruga e thethit, domethënë shpresojmë që ta marrin sa më shpejt sepse ishte e bllokuar rruga që nga data 24-26 dhjetor. Bllokuar deri tani rruga e Thethit. Nuk lejohet fare. Ndërkohë Valbona ka pasur nuk ka pasur drita. Lepusha dhe Vermoshi të njëjtën situatë. Kështu që do thotë që ti edhe nëse ke disa potenciale të tjera për të rritur, ne për shembull vjet kemi pas bërë udhtime edhe në Valbon. Nuk është që ishte njësoj me ritmin e Dardhës ose të Voskopojës, por ishte një start i mirë. Që do thotë, nëse vjet kishim bërë 10 udhime, si vjet mund të bënim 20. Çfarë të ofron Valbona gjatë dimrit? Po, e di kush është më interesante janë nëse flasim për këtë periudhë. Po. Dardha Voskopoja për shembull, Dardha Voskopoja për shembull, fundjavën të paktën deri sot nuk kishte borë. Dhe gjithë njerëzit në dimër duan borë. Ndërkohë vendet që kanë borë nuk kanë infrastruktur. Kështu që në fund fundit, domethënë Valbona të ofron të gjitha gjërat e mundshme që mund të ofrojë një fshat tjetër turistik në Shqipëri dhe sidomos edhe jashtë. Domethënë çfarë bëjnë shqiptarët që bëjnë pushime po themi në Maldiv ose Maqedoni? Sigurisht që ka një ushqim të mirë, Valbona ka një ushqim shumë më të mirë, ka kushte të mira sepse banorët kanë investuar në infrastrukturë që të kenë tashmë edhe kaldajën, por kaldaja nuk punon dot pa drita. Kështu që duhet që të jetë çik infrastruktura dhe mbi gjitha ka një peizazh fantastik. Në ndërkohë në këtë periudhë pandemie nuk ka edhe një fluks shumë të madh njerëz. Domethënë sido që të bëj puna neve jemi akoma në një situatë pandemie dhe mundohemi që të ruhemi pak që mos shkojmë bëhemi tuf atje me 100 njerëz, por Valbona ta ofron këtë gjë. Ndër të tjera, për ata që duan pak më shumë aventurë, shtigje për të bërë hiking janë fantastike. Unë personalisht për treguar edhe pak se si ndikon rruga ose infrastruktura, domethënë para disa kohësh ne ishim në Valbonë. Dhe ishte mundësia shumë e mirë që nuk kishte rënë, po themi, ai shumë borë, ndërkohë rruga ishte bllokuar, rruga e Thethit. Ata janë dy fshatra shumë afër dhe ne detyruam që të bënim, donim të bëjmë një, po themi, aventurë dhe bëm kalimin nga Valbona në Theth. Në këmb. Po, dhe zakonisht rregulli është që ti e bën një herë në këmb, sepse aty e ke kënaqësinë dhe ti kthehesh pastaj me makinë nga ana tjetër. Ishte rruga bllokuar, detyruam ta bëjmë edhe kthimin. Edhe një kthimin në mbrapsht. Problemi është që ne e bëm sepse ishim, po themi, persona që merremi me këtë gjë dhe donim çik më shumë sfidë. Por një turist nuk e bën dot dy herë. Po ti se për një herë ndoshta dhe mund të ishte që të kishte edhe grupe. Dhe këtë ndikon po themi rruga. Shqyrë në atë periudhë në Valbon kishte drita, po ndoshta sa kohë ka në Valbon që nuk ka energji elektrike? Po pat një shkëputje, domethënë diku nga data nga Krishtlindjet deri nga data 3 janar, pastaj pat ca ditë drita, pastaj s'ka prapë. Sot që po flas, tani momentalisht nuk ka ende. Ka. Dhe kjo është
kjo është problemi që mund vjen keq sepse kur më mori gazetari më tha që ajde flasim për turizmin dimror, edhe isha po çfarë them tani. Domethënë të merremi çik me problemet apo të merremi çik me këto anët e mira. Un besoj realisht që Valbona, Thethi, Lëpusha, Vermoshi, Dardha, Voskopoja janë potenciale turistike. Ajo që duhet është që neve thjesht, po themi shteti, qeveria, institucionet që merren me këtë punë thjesht të mundsojnë që këto të jenë të aksesueshme. Në sigurisht që Thethi ose Lëpusha ose Vermoshi ose Valbona nuk do jenë dot qytetin e parë si Dardha si Voskopoja. Nuk mundet sepse duhet të krijohet infrastruktura, domethënë ne themi që ka infrastrukturë, duhet të ketë rrugë, drita, bujtinat, hotelet. Disa hotele në Valbon janë me kushte dimrore, ndër të tjera nëse do rritet ritmi, atëherë do mbushen edhe hotelet e tjera do krijojnë kushtet. Kështu që neve duhet që fokusin te këto destinacione dimrore, sidomos si vjet, që ishte edhe ideja që shqiptarët mund dinin sa më pak jashtë. Domethënë mali i zi ishte deri dje deri par dje ishte që ti duhet bëje testin edhe të ishin 100 kostë të tjera. Shumë vende të tjera ti nuk i bën dot më njerëzit, ndër të tjera nuk duan të vizën më kaq lakse si dihet. Nesër mbyllet kufiri, hapet. Kjo që duhet që këto të fokusohet. Unë mendoj që këto janë destinacione turistike dimrore. Thjesht shpresoj që të vi sa më shpejt turë dhe të them që shiko, Valbona është me drita, Thethi është me rrugë, Lëpusha dhe këto i kanë gjitha kushtet. Thethi ndërkohë nuk ka pasur probleme me energjinë elektrike. Po patjetër, edhe me energjinë. Po patjetër. Rruga është më e rëndësishme sepse rruga nuk po flasim vetëm për rrugën e turistëve, por flasim edhe për rrugën e banorëve. Domethënë ata kanë ngelur të izoluar. Të mbyllur. Qyqyrë të paktën ndjen morën vesh një lajm që kanë filluar punimet. Shpresojmë që të arrijnë që të hapin rrugën edhe ta mirëmbajnë gjatë gjithë kohës. Sepse është vërtet një çështje jo vetëm turistike, po edhe jetike. Është vërtet. Domethënë janë të paktën diku te 200 ca banorë atje që aktualisht për çdo lloj situate, për çdo gjë nuk mund të lëvizin nga ajo zonë. Problemi i dritave dhe energjisë elektrike është diçka që ndodh çdo vit apo këtë vit është hera e parë? Shiko, probleme të tilla ka pas, domethënë realisht, edhe ndër vite. Ajo që po themi pse un personalisht jam më i revoltuar ose pse të gjithë këto zonat ose gjithë industria e turizmit është më e revoltuar, është sepse ne prisim që si vjet, domethënë ideja që ti vjen në përmirësim çdo vit dhe me gjithë fokusin që ishte vënë, domethënë në gjitha debatet ose komunikime që ne kemi pas me institucionet e turizmit, ishte që Thethi dhe Valbona janë destinacione turistike jo vetëm verore, por edhe dimrore. Thethi dhe Valbona kanë mbi 100-120.000 turistë në shtretër që përdoren në sezonin e verës. A mund të bëjmë neve 50.000-20.000 të tjera gjatë dimrit? Po, mund t'i bëjmë. A mund t'i bëjmë duke mos pas drita, duke pas rrugë? Jo, nuk mund t'i bëjmë. Kështu që ne duhet që të paktën këtë vit u priste që të ishte më ndryshe. Se meraku është i tillë që po vitin tjetër, si vjet nuk kishim turistë huaj, nuk shitën paketa. Po vitin tjetër, a duhet unë të shes paketa për turistët të huaj në dimër? Se të çfarë do ndodhin nëse rruga do mbllokohet prapë? Çfarë do ndodhin nëse do mbikin dritat? Dhe këto janë kështu të pa konceptueshme, domethënë vërtet e kam që është shumë e vështirë që t'ia çosh si justifikim turistit që turi juaj anullua sepse rruga është bllokuar. Po. Domethënë ky thotë jo, s'ka mundësi, këtu ka diçka tjetër që kompania ku dëgjon po bën të tilla. Dhe kjo është gjithë mesazhi që ne duam që t'rregojmë që shiko ore, rruga do jetë e hapur gjithmonë, drita do ketë gjithmonë. Sigurisht ne nuk po themi që ikën një moment dritat. Okej, do ikin, ndodh. Por të rinë dritat një javë 10 ditë pardh, është e frikshme. E vërtet. A ka pasur turist ose njerëz që janë nisur dhe janë kthyer vetëm për shkak të problemit energjisë elektrike ose Shiko, në ditët e para që ndodhen, patjetër. Por sinqerisht ne jemi munduar që të jemi shumë të qartë, domethënë edhe fal komunikimit që kemi edhe po themi banorët e zonës, është shumë e qartë që ne i themi që nuk ka dritë. Kështu që nuk nisen fare. Kështu që nëse do nisesh, do nisesh me mendimin tënd, me rrezikun tënd, domethënë do nisesh ai zoti shtëpisë, ndoshta gjeneratorin për çako, po kuptohet që jo gjithçka mund të lidhet me gjenerator. Dhe mbi gjitha është që jo rruga, jo dritat, se edhe gjeneratori duhet shkosh pastaj të marrësh karburantin diku. Pa. Dhe është një të tillë problem, por shpresoj thash duke hap rruga Thethe dhe duke ardhur drita në Valbon edhe duke vënë fokus edhe te Lëpusha dhe Vermosi, shpresoj që këto probleme të jenë sa më të vogla. Dhe të bëhen dhe këta destinacione si pjesa tjetër e fshatrave të Shqipërisë. Ne kemi shumë fshatra në Shqipëri që kanë probleme me rrugën me dritat. Nuk e vënë dyshim, nuk jam këtu për të thënë që shikoj të rregullojmë gjitha se e di që ndoshta kapaciteti është i pamundur. Por këto fshatra nuk janë vetëm fshatra
po themi që banojnë njerëz. Janë edhe fshatra që janë potencial turistik. Nëse ne investojmë 5 lek te rruga e Thethit dhe 5 lek te Valbona, të siguroj që këto para do i kthejnë komunitetit, komunës, që nga turistët që do vinë. Që thotë është një mënyrë mekanizëm që gjeneron direkt, domethënë nga ana ekonomike, ky është një biznes shumë i mirë për qeverinë që shiko, unë do jap 5 lek këtu, unë do hap rrugën, do më shkojnë 100 turistë, ato 100 turistë do i marr taksat aty banorit të zonës. Ma ato taksi që do marrë, do nxjerr lekë rrugës, dhe këtë lekë do i përdor për një fshat tjetër që ndoshta nuk është turistik. Kurse në moment që ti nuk e hap rrugën, çfarë do bëjmë neve? Ku ti çën turistët? Do i çën gjithë do mundohen pasaj që ti ikin ose në pjesën e Kosovës, ose në pjesën e Malitzi, ose në pjesën e Maqedonisë. Dhe pse duhet ndodhi ky çarkullim i tillë? Vetëm sepse neve nuk fokusohemi aty ku duhet. Ku në fakt vetëm 2 orë larg Valbonës në Rugov, rrugët janë të hapura, drita ka. Të hapura, me drita, dhe më dhenë, kjo është gjithë, mu më vjen shumë keqë, sepse ndoshe o bë të pak në këto 4-5 ditë e fundi, që po shprejemi që kemi probleme. Unë shpresoj që kjo të jetë ndër herët e fundit që unë personalisht ose gjithë industria e turizmit dalin dhe flasin për probleme, po themi kaq bazike, në fakt, se dritat dhe ujë apo rruga janë... Këta janë probleme etike, nuk po flasin do më thënë, se turizmi mund të ishte fati që shko se nuk kemi ndoshta riciklimin e duhur të natyrës, ujërave dhe gjërat e tila. Ne po flasin për bazike, nuk kemi rrugë edhe drita. Dhe pastaj kuptoj që nga dritat lidhen dhe shumë të tjera element, që është ngroja, uj, pëse ngrin tubat, që s'ka të tjetë, dhe me ka i mekanizm të gjatë. Ta janë shumë bazik, sepse është sigurisht që ndodhi, po themi që edhe koha, ndodhi në i moment të caktum, që ra shumë bore dhe u blokua. Por nga në tjetër, ne edhim shumë mirë që Boga është vëndi që bje më shumë bore në Shqipëri, që ne, po themi, jemi të përgatitur. Rruga që po bëhet, se po bëhet rruga, domethënë ka filluar punime që po bëhet rruga e Bokthethit. Dihet që do jetë një rrugë me borë, kështu që ndëtarët duhet ta parashikojnë, po themi që do ketë gjithmonë borë, se nuk është ne mund të themi natyrës mos bjerë më. Kalem ta ndrojmë pak me këto pyetje më të mira, se nuk duhet që të ngjaj kaq. Për 2021-in cilat janë? Unë personalisht jam optimist që nga fundi marsit, po themi ne do kemi një rikthim të situatës së turizmit. Si e mendoj unë është që nga marsi do hapet, duke filluar që do hapet turistët e parë që do jenë emigrantët shqiptar, të gjithë ata që kanë pas ciklet një herë në 3 muaj që vinin në Shqipëri ose një herë në 6 muaj ose një herë në vit, tashmë detyrimisht do duhet të vinë gjithë njëkohësisht. Prandaj mendoj që prilli, po themi edhe maj do jetë nga këta. Dhe pastaj sigurisht do fillojë edhe lëvizja e gjithë, po themi, skemës së turizmit. Do jetë pak mekanizëm që duhet që të përshtatemi shumë shpejt, sepse nuk do kemi ture të para rezervuara, domethënë, sepse duhet kuptohet që pjesa më e madhe e kompanive e kanë turet rezervuara që në janar për vitin që vjen. Do duhet që ndoshta në ato 2 muaj të fundit të ndajmë gjithçka në rregull edhe ti menaxhojmë situatën. Por unë personalisht jam shumë optimist që situata do rikthehet mirë. Ismail, gjatë kësaj periudhe, cilat janë destinacionet e tjera më të preferuara ose ndoshta ato që nuk janë shumë të njohura, por që duhen vizituar patjetër sepse ofrojnë përveç asaj pjesës turistike edhe infrastrukturën? Kjo. Shiko, unë mendoj që Dardha dhe Voskopoja, sikur po themi, janë dy qytetat kryesore të zonave në Shqipëri për turizëm, për shumë e shumë arsye. E para sepse janë të dyja fshatra që janë të lidhura me Korçën, dhe Korça sigurisht është qyteti i dimrit, dhe të ofron edhe këtë lëvizshmërin, edhe pak aktivitetin që mund dalësh pish një kafe, ka një lokal, ke restorante shumë të mira, ke guzhinën shumë të mirë, ke hotele shumë të mira, do më dhënë dhe janë të gjitha të përshtatura me dimrin. Kemi parasysh që jo të gjitha zonat e Shqipërisë i kanë përshtatur akomodimin me dimrin. Korça e di që dimri do jetë i egër, kështu që është e përshtatur. Ndër të tjera pastaj në linjën e Korçës sigurisht që lidhet edhe po themi Pogradeci si zonë, qoftë për ta diversifikuar pak, qoftë ndoshta ajo për të dyndur gjithë në atë pjesë. Por realisht edhe Thethi dhe Valbona janë vërtet fshatra që ty të ofrojnë një mundësi. Domethënë Valbona fatmirësisht duke qenë që ka rrugën që është gjithmonë e hapur, si do të jep edhe atë sigurinë që shikoj që ti nuk do bllokohesh. Pastaj, ajo që unë kam si mendim timin personal është që çdo lloj vendi në Shqipëri,
për sa kohë ka kushtet që të ofron, sigurisht që peisazhet janë shumë të bukura atje. Domethënë, momentin që bie bora, çdo i vendi kthehet në një vend të magjishëm. Dhe unë jam që njerëzit duhet ta ndajnë drejtimet, mos fokusohemi gjithë me një vend, sepse duke fokusuar me një vend e parë do kemi më pak shërbim. Pa. Dhe dyta që gjithë kjo pjesa tjetër do jetë në më e lënë në harres për çështjen e ekonomisë. Dhe realisht ka vende me shumë potencial. Nuk duhet t'i përmend tani tek e tek, se pastaj do ngelet një papërmendur, po për shembull Gjirokastra dhe Berati, mund të konsiderohen si destinacione të mira dimërore? Gjirokastra për mendimin tim është një destinacion i gjithë vitit, domethënë, dhe realisht sepse duhet kuptojmë edhe për faktin se për çfarë po shkojmë. Domethënë, njerëzit ne nuk është që jemi turistë që po vim nga larg Shqipërisë dhe duam që ku dëgjojmë të marrim vesh të gjithë. Ne duam kalojmë një fundjavë. Për të kaluar një fundjavë çdo qytet i Shqipërisë të jep satisfakcion, të jep një ndjesi, një kënaqësi, një emocion, domethënë, ndoshta edhe po shkosh në një fshat që ti se ke panë një ose kështu, vetëm ajo mënyra se si ti perceton, do të flasim me këto kush situata apo pse erdhët na pat, ti jep atë emocionin e turistit dhe në fund fundit ne këtë duam. Ismail, unë falenderoj shumë që ishe me ne këtë mëngjes dhe të uroj shumë suksese gjatë këtij viti. Faleminderit dhe shpresoj që kjo të jetë ndër herët e fundit që ne flasim për problemet e tilla, ndoshta të flasim që shikoj se tashmë kemi edhe këto vende potenciale turistike. Faleminderit.